Shkodra shkryqyteti pa punësisë dhe 1 maj duhet të ishte protestë. Deklarata vjen nga kryetari Bashkimit të Sindikatave të Pavarura Shqiptare Dega Shkodër Albert Tuka. Në një prononcim për televizionin Rozafa, në 1 maj që shënohet si dita e punëtorëve, Tuka thotë se ky 1 maj është i zymt sepse gjen mira shkodranë të larguar nga puna pa shkaqe, pa harruar kushtet e punës që janë skandaloze dhe pagat qesharake. Është kryeqyteti ku ka marrë statusin kryeqyteti i papunësisë. Sot ky 1 maj faktikisht do të ishte protest, por edhe fest nuk është për shkak se ju po shihni gjendjen e jetën e zymt që bëhet në qytetin e Shkodrës, qytet jo me larmi, pa aktivitet, pa asnjë lloj perspektive social-ekonomike apo diçka tjetër. Ky 1 maj i vitit 2019 është 1 maj i zymt, siç është thujt sipas nesh Bashkimit Sindikat të Pavarura të rajonit Shkodër, për shkak se i gjen qytetarët Shkodran mira punojës të largum nga puna pa shkaqe të arsyeshme. Kushtet e punës janë skandaloze për sa i përket qytetit Shkodrës, po ku militojnë punojësit tanë, cilët janë anëtarë të Bashkimit Sindikat Pavarura. Pagat qesharake që qeveria shqiptare jo vetëm që për 6 vjet nuk i rriti, por tallët me punojësit shqiptar, siç e dini dhe ju për sa i përket arsimtarëve tonë apo punojësve të shëndetësisë, cilëve 6 vjet ju ngushoi pagën dhe sot ju çoj pagën prej 7% një pagë qesharake apo gjyshin indeksin pagët. Ai flet edhe për protestën e parashikuar nga kjo sindikat. Na jena në tratativë edhe sot që ishte 1 maj, kam pas takim me disa punojës të fazënerisë dhe kam marrë informacion në përmjet kryetarëve të sindikateve këtu në nërmarjeve, sepse nuk është problemi të protesta, po është problemi herë sepse na tashme jene institucion e kena pjekurin e nevojshme politike për të zgjidhë problemet në tavolinën e bisedime në përmjet dialogut. Por rrasë e këtë dialog muhën, atër dhjetë se sindikata ju e dini edhe në historinë e saj ka ba shumë protesta në qytetin e Shkodrës, për protestat karakterit social-ekonomik. Me gjithate, unë ju thëmë sot punojësve shkodranë, të papunëve, pensionistave, njerëzve të pashpresë, studentave, që gëzuar 1 majin këtë 1 majtë zymë, pambarësisht, por jetojnë me shpresë e një ditë, do të vinë 1 majtë tjetër për punojësit, do të vinë një jetë që do të shënoj progres social-ekonomik për këta, por, e rrithë e këso e dhe njerë, asë një institucion në përmjet këti 1 maj denoncoj institucionet dhe shtetit shqiptar për shkak se kur vjen problem për zgjidhjen e problemeve social-ekonomike në favor të punojësve, të cilat ja garanton ligji, asnjë institucion i qeverisë shqiptare sot nuk funksionon për sa i përket respektimit dhe zbatimit legjislacionit punës. Ndër të tjera, Tuka kërkon reagimin e bizneseve që të mos qëndrojnë kokulur ndaj kushteve të qeverisë.